Jo, të i thashun, edhe ta ka qefi. Jo, ma, ajo provokoj gjatë gjithë kohës. Fakti që unë ju ktheva ashtu si ju ktheva. Jo, jo. Unë doja vendin tim, goca. Po vendi yt, ajo... Dhe shkova me të but dhe ditën që erda, e i thash ti do lirosh, apo jo? E ditë ti kush ja ka ofruar vendin. Unë pastrova komplet grimin dhe thash, me që i gla iku, pse si cilë qërat, jo, tha. Po cili moj mos i lërë në to. Ja kam ofruar unë me duart e mia. Jo, unë bajta, nuk bajta agresive, absolutisht. Pastaj ajo e ktheu në një gjë siç e kthen Alla Francesca dhe u bocit smici i vogël aty kështu. Jo kush je ti, kush jam unë, plaku me plakën çu zon. Po but. Pastaj e mori shumë kështu. Pse do shkosh me vuprizën e Egër? E fonit. Jo, mos mundes Francesca mua, Egër apo Sir Egër, nuk e di çfarë është për ty. Unë i përgjigjem situatave dhe robi që kam përballë. Francesca... Nuk të ndezë, oke, okay, e mora përgjigje. Që ti bëjë? Edhe përgjigje që i kreva, i kreva bishtin dhe kash. Kushtë pa provoka, më po diskutoj me ta. Të kam provoku një është shokun të atën? Dija, rriurt, ngrofu. Ne, si shumë ki fillu me më bërë presion. Presion, ngrofu. Dhe të fejmë i ditë, po, rrinë. Është sugjerim, ngrofu. Ja, rriurt, ngrofu. Jo, kur bëj presion, unë ngrije. E, aty më tremu, po. Lëviz dhe gishtin kështë. Si shumë, pa tjetër. Si shumë jetëm të më nga të përshoshem. Të shoshe. Egle. Po si ke shoshe Egle, në Egle është... Thuj, a, Egle. 27 milion vjetës më madhe se ti më vë. Qa shoshe Egle? Ua, s'ka një. Po qa është kjo shoshe një më vë? 32. Është 27 milion vjetës? Në një qos, shkallojmë bram jetë. Po, Egle, si që i ka shoshe për javë? Po. Qa kjo shoshe një më? Mund të jetë. Ti ke shok që i njef ka i 100 vjetë si ke shok. Po, se bëjt ashe teme, tavolina për mund. Do vish prati? Kot, kot, shoqe. A? Do më thua ashe të rrub të ashe teme. Po, oke, mene. Jo më shdu ti thëm, se zdo të zire e më në tërë. Do më thua ashe. Në jesë më kërkesat e mje i bëra në dhëmë të fimit. Vratë që më përmënda, të të thua ashe faleminderit vis pupus që të ka marrë për një këshu. Po. Për çfarë përmënda? Po, visim a bëri rolin mua? Se mi përmendë ti. Aktore, visim ka bëri? Po pse, kush mboni, kush mi mori mua të gjonët? Kush i mboni rolin ti? Po ty kush të ka marrë në Top Channel, edhe në më vonë në televizionet që përmendë? Kush të ka marrë? Ai që ai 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 të merr gjithmonë dikush. Ta them pra. Të merr gjithmonë dikush. Kupton? Të bën gjithmonë dikush telefonat. Po pra. Edhe unë ja di për falenderit gjithë jetën time, gjithë jetën time, kam falenderuar Visin në për intervista, duke i thënë, e falenderoj sepse ai me atë punë që unë pranova të bëj, me atë punë unë u hodha në publik, se nuk njifesha në publik. Po, e po, falenderoj Visin tash. Po, gjithmonë e kam bërë, po ti ku sheshit më thuash, falenderoj Vis po, po sepse, ashtu si, ashtu që më the mu, që thash? Ua, ti më shkatrove gjithë karrierën. Ore, ta bëra me qëllim për të kuptuar çka ke bëti me mua gjithë këtë kohë. Po pse për të? S'do më fillu prapë. Ah, bra, ulë zërin dhe vazhdo. Që ti të kupton shumë mirë. Ta ka bëu Julia. Bën tjetrit kur merresh me karrierën e tjetrit. Ke ngatru ta thash zot herë. Çfarë i bën tjetrit kur ti merresh me karrierën? Hajmë ti të bosh jetë mirë kjo. Tu të bëj ty të njëjtën gjë që ja ke bëti të tjerëve. Pa ek po as ka shkuar në afër. Se të dhimbë fort. Nuk është problemi me dhimbje. Nuk është problemi me dhimbje. Unë me fytyrën, u zverdhë. Okej, dy ditë shikoj të shikoj. Tani nuk bën, nuk bën. Ke dy ditë që ma përmend. Herë më të mirë. Do të thosh Julien e lek. Je në lek. Po mos çepi në punë. A hapë ti më njëri? Jo, nuk e hapa fare. Hapa me muhabetin e punës me Visin. Mos u merr me karrierën e kolegëve, mos u merr me fashën time. Si ti je mirënjohës e gjithë tjetër. Ato që ke thënë dhe me çka ke thënë kam i kam dëgjuar nga jashtë. Ke për t'i sjell brenda me patjetër. Çdo ti sjell. Do të sjellosh. Do të sjellosh mua sepse ke fol. Sjell emra nga jashtë. Do të sjellosh mua sepse ke fol për mua. As më intereson as ti as publiku jo që djeg çdo më çdo më se unë dua. Nuk dua. Nuk dua. Nëse unë sri jashtë me njerëz si puna jote. Kërkesat e mia i kam. Sepse bëni këtë gjë. Pse për të dhënë? Nuk dua të jem pjesë të tashme të temave që bëni. Për çfarë për të? Për çfarë për të njëri? Çfarë ke ti për ta? Ku do të kenë Afrika çfarë? Po të më kesh frikë. As të kam frikë as farës më garisit, që të shi edhe njerë. Emra s'du të sjetë nga jashtë, kërkesën ti me kam bërë sot dom të rëfimit. Ma të të përbalësht ti. Tani do e mëllësht dhe në fund. Me kërkesën që kërkove vetë. I kërra. Atë e ke gratis nga mua, që të kuptosh, qëfar nuk bëhet me tjetërin. Moskime. E ke mësim gratis. O, jetë mirë. Mësim jetë. Jetë mirë me flokë gjata. Jetë mirë me flokë gjata, po. Po që, ku pysur për atë punë, apë vendi mund pozitë? Juli, ma e pak soli. Ja, më si mjetë, jo. Se atë ta ka boj Julia, jo unë. Op. Je gënjeshtarë, gënjen. Kamera. Gënjen, e kam përbalë. Edhe një publik.
Shkova deri atë. Çfarë bën? Ke filluar të fol në emër publiku ti, mbra pika më. Që do të më ngjesësh mua në gojë. Po flas se kam 20 vjet, po ti ç'ne? Ti nga? Nga ku? Po ti s'ke qenë këtu fare. 25 vjet. Tashi po të njohim. Kam bërë unë.